Në zgjedhjet lokale të pranverës së ardhshme, Partia Socialiste do të garojë vetme dhe jo me aleatë. Kreu i grupit parlamentar socialist taulant Balla deklaroi se aleatët e tyre janë vetëm qytetarët. Partia Socialiste e Shqipërisë edhe në vitin 2021, edhe në vitin 2019 ka garuar vetme, edhe në vitin 2017 po ashtu. Kështu që në këtë aspekt besoj që ne e kemi qartësuar opinionin tonë. Ne do të vazhdojmë të bashkëqeverisim vetëm me aleatin tonë të vetëm që janë njerëz të thjeshtë. Edhe pse Partia Socialiste nuk ka fituar asnjëherë bashkinë e Shkodrës, Balla pretendon se në maj të 2023-shit socialistët do e fitojnë këtë bashki. Mjafton të shikoni zgjedhjet e 6 marsit që në Shkodër pati një pjesë e caktuar e opozitës që mori mandat, dhe unë besoj që qytetarët e Shkodrës kuptojnë që nuk ka qenë zgjedhja më e mirë, dhe unë besoj që në maj të vitit tashëm, kur të kemi zgjedhjet, Partia Socialiste e Shqipërisë do të synoj fitoren pas shumë vitesh edhe në bashkinë Shkodër. Kur na ndajnë edhe 7 muaj nga zgjedhjet për të parët e 61 bashkive, shumica socialiste ende nuk ka një qëndrim zyrtar për hartën territoriale të vendit.